الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimi takon Allahu Dhul Jalal, dërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çata që Allahu Dhul Jalal e udhëzon nuk ka kush ka mundet me deviju, ndërsa çaj që ka devijohet, po çu krejt dunjaja me drejtu, nëse Allahu Dhul Jalal nuk e drejton, nuk ka kush mundet me drejtu. Falënderimi takon Allahu Dhul Jalal, i cili na ka bërë pi këtij dini të madh Islam, salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë dinë tek tertin ditën e gjykimit. Sot për thamë, inshallah, do të folmi pak ma tepër lidhje me vendet të cilat janë çliruar në kohën e Omerit radiallahu anhu. Qysh e dini, kur patëm folë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka funi i jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju pat shkrue letra mretnive të mëdhej. E pjatinve mretnive da konë edhe Kisra, edhe pjatinve mretnive do thot akon edhe mreti i Egjiptit, e pjatinve mretnive akon do thot edhe mreti i Damaskit. Ashtu më radhë do thot që se cilit ven pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i patçue letra. Ama disa pjatinve vendeve ato letrat i patën morë edhe i patën kthi hedije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa disa do thot u patën ndije, do thotë që shme thonë të revoltuam pse dhe me ke pejgamberi me u quktin në letra, edhe i patën shkyje edhe letrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërta do thotë akon edhe mreti i Persisë asaj kohës apo Kisra, për të cilin pa thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pat shkoq letrën e pejgamberit e ka shkoqën studimin e vet. Mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha ma kupton se e mund në dorë pushtetin Ebu Bekri radiallahu anhu edhe e stabilizoi vendin, e masane i erdhi radha Omerit radiallahu anhu, e kur i erdhi radha Omerit ja nisi me mendu se ka cila on mas pariher me fillu e me i liru vendet. Edhe e pa pëtën se Persin e pa këtë dhe me këtë që i pak si matë vështirë edhe si matë rëzikshme edhe që ka matë e për mundet me u kanosën dhe thotë rëziki prej këtinve. Ashtu që qysh në kohën e Ebu Bekrit e pat pregadit do të një ushtri të madhe, e këtë ushtri të madhe do të veç e vazhdoj Omeri radiallahu anhu duke unisë për me luftu do të me shtetin e madh të Persisë. Edhe në atë kohë do të në udhëheqjen e Khalid ibn Velidit radiallahu anhu zbashku me Muthanna ibn al-Harith e morin do thot një ushtri të madhe për me bërë çlirimin e Persisë. Edhe në vitin e 15, do thot sipas hijretit, zhvillohet një luftë e madhe, do thot midis muslimanëve në udhëheqjen e Omerit radiallahu anhu, sikur kryetari i shtetit e si komandant do thot Khalid ibn Velidi radiallahu anhu, edhe midis Rustemit, i cili Rustem akon njëri prej komandantave Kisrës të asaj të kohë. Por zakonisht para se mu zhvillue luftat në mesin e muslimanëve dhe jo muslimanëve, para prak ju kanë quhe do të ka një delegacion. Qaj delegacioni do të me shku edhe me ju shpreh do të 3 solucione. Një solucion është me pranu islamin. Gjithmonë do të luftat në islam nuk janë bo asë njëherë para se më ju quhe atinve, do thot një delegacion, edhe i delegacioni do thot më ju dhonë për para veti 3 solucione. Solucioni i parë me pranu islamin. Si ta pranësh islamin, je vlla me neve. Qato drejta shka i gëzojna na, në këtë shtet i gëzon edhe ti. Solucioni i dytë, mund është ti me majt fejen tane, desh krishtere, desh qifute, desh qëfar të kish qef feje maje ti, por e ki për obligim që shtetit islam me i pague gjizje. Apo ma mirë me thonë me kohën e sotit porez. Për shka me i pagu qatë porez? Për atë arsye se shteti islam për qatë momentit mo ta siguron tije sigurien e lëvizjes, edhe ta siguron tije sigurien e hajës dhe pijës, edhe ta siguron tije sigurien e fejes. E për atë arsye që të siguron ti ketë këto punë, edhe të lënë të i lirë, mos me luftue, edhe mos me morë ushtarë për teje, ti i ki për obligim me i paguet dhe të qka
me i paguë do thot gjizje shtetit islam. Edhe solucioni i tretë, me konë që nuk donë më u bon razi me këta, atëre prete se na vina me shpatë dhe të lirojna. Ashtu që këti Rustemit ja qojt njënin pishohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Mughira ibn Shu'be. Edhe shkon ki Mughira ibn Shu'be te Rustemi, edhe kur shkon te ai, e pas ka pas do thot atë shatorin e vet të rregulluar ndresht me mëndafsh, atë shtratin ku ashtrin atina pjaltanin, edhe luksozet mëdha shumë, edhe kur hin te ai ki i thjesht me atë shpatën e vete apo këtën edhe si një ushtari i thjesht i muslimanëve të cilët dukan qirë do thot luksus të madh, edhe shkon Mughira ibn Shu'be edhe i thot Rustemit, të kemi ardhur me pranu islamin e kimu kurtalis, ose me pagu gjizje edhe më koni sigurt, ose si mos ti pranojsh edhe këto dyja, prit nga senator me shpata me një ushtri që ka e dojnë vdekjen ma shumë se që ka e dojnë të jetën. Kur ja thot këto lafe dhe thot Mughira ibn Shu'be, ndërsa Persët janë konë sikur sot me thonë super fuqit, sikur shka është Amerika edhe sikur shka janë dhe thot Bashkimi Evropian, sikur me arë për shembull ndani shteti cili hiç nuk ka i njoft edhe tash me li prej Amerikës për shembull diçka. Qashtu akon dhe thot e njëta psikologji në atë kohë dhe thot Arab me shkuet dhe thot të Persit edhe mi u thonë atyre që hej, na i natuar juve mi u morë. Edhe qka janë talë dhe thot me ta, edhe kër janë talë dhe thot kja këthijet e mas, ka thonë pa ardhën nata na këna mi u faros juve kredi. Shtu dhe thot ki Rustemi. Atëherë qka dhe thot masi që shkon këtina veç janisin me i hije dredhmet edhe jethet. Edhe i mbledhat parin e vete, kër i mbledh parin e vete, thot ngo, ki njerë që ka erdë të une, edhe mi tha që të lafe, ka dy sene. Ose është i vërtet, në lafet e veta shka i ka folën, e nësa është i vërtet në lafet e veta, neve nuk na dihet se ku kina me pas fundin, ose është rëndës. E nëse është rëndës, atër dhe thot për rejnave tina, dhe thot nuk kemi një qfar gajle, ose nuk kemi një qfar do bije. A Rustemi thoi në atë kohë i ka pasën me veti 60.000 trupa, dhe thot 60.000 ushtarë. Na për disa rivajete thot deri me 100.000 ushtarë, ndërsa musliman dhe thot janë konë një numër i vogël shumë, tek tjerti me 8.000, në disa rivajete thot se 10.000 musliman janë konë. Dhe thot jam e vajt. Edhe masi që ka ndodhë kjo, atëherë dhe thot e kanë pa që ki nuk përdojnë më nështru, fillon një luft e madhe në midis muslimanëve edhe në midis Rustemit, edhe me izin e Allahu Dhul Gjelal fitojnë musliman në vitin e 15 si pas hijret. Edhe kjo fitore dhe thot a koni një pise bepeve që masanena dhe thot me shkue fitore mas fitore, qlirim mas lirimi, tek terti dhe thot se as liru e kej, dhe thot veni i Persve, edhe nuk ka me dhe thot në dorën e tinve kur gjonë. Por, këtu ka një sen, dhe thot kur atë liru dhe thot veni i Persve, atë vajzën e mretit tinve e ka martue djali i Alis radiallahu anhu. Edhe kër e ka martue djali i Alis radiallahu anhu, vajzën e mretit të Persve, atëre persian dyqyshja ka nisen me dashtën dhe thot Aliin edhe familjen e tina. Edhe pi që duhit fillon zanafilja e shijave, që tinve besimtarve sot që ka janë në Iran, dhe thot duke u futën në Islam edhe duke bon dalim në mesin e shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, normal dhe thot duke e dash dandrin e vetë, duke e dash dhe thot babën e tina, edhe kështu me radhë. E kjo dhe thot ka ndodhë kur, dhe thot që atëherë kur djali Alis radiallahu anhu e ka martue vajzën e kryetarit apo mretit të Persis. Për një kohë të shkurt, do thot merë fund puna e Persve, edhe masi që merë fund puna e Persve, atëherë do thot Omer radiallahu anhu në krye me Amr ibn Asin radiallahu anhu, të cilin do thot si komandant e ka zgjedhën Ebu Bekri radiallahu anhu. Atëherë qka drejtohen do thot ka puna e Shamit. Kur drejtohen ka puna e Shamit, në atë kohë do thot ushtria e Romagëve apo e Bizanëve që shme thonën, do thot janë konë të pozicium në
Shamin e sodit apo në Damaskin e sodit. Ama në Damask do thot ndihmat kanë ardhur pi kuhit, pi Khumsit, sodit, ashtu që Omeri radiallahu anhu ka mendu për këtë strategji se cilën me bon lirim mas pariher. A me liru do thot Damaskin apo me umorën do thot me punën e Palestinës apo Kutsit. Por e shef që mas pariher është më mirë do thot me bon punën e shlirimit të Damaskit, edhe bojnë do thot hyjim ka puna e Damaskit, edhe e shlirojnë do thot Damaskin, e masi e shlirojnë do thot Damaskin, atëherë do thot drejtohen ka Mesjidul Aksaja e sodit, duke e shliru do thot Jordanin, edhe kur vinë në Mesjidul Aksa e rrethojnë, edhe masi që e rrethojnë do thot e morin duke mos bon luft hiç. Por ja vdërzojnë qelsat kujna, ja vdërzojnë qelsat Omerit radiallahu anhu. Po këtu ka ndodhur një ndodhi e madhe shumë, sa që do thot ai kryetari shka khonën i Mesjidul Aksajës në atë vakt ai pristi më i madh, ka thonë ja vdërzojnë atë qelsat, por kena qef që kryetari ju me ardhë me i morën qelsat. E i qojnë do thot letër Omerit radiallahu anhu, edhe vjen Omeri radiallahu anhu, edhe i merr qelsat, por ata lipin pitina çka që mi avlanën kishën e madhe, çka do thot në Mesjidul Aksa, që me pas në sundimin e tinve, më spinguz do thot të kisha e tinve. Sa që të regohet që Omer radiallahu anhu nuk i ka lanë ushtarët edhe me u falë mrena në kish. Se ki drejt do thot me u falë në kish, po ka thonë nuk banë me u falë, që mos po me tradit masën e me ardhen edhe ushtarë qertë, edhe musliman qertë me u falë do thot mas juve. Edhe kjo punë do thot ka ndodhën në kohën e Omerit radiallahu anhu, e masane do thot kanë vazhduar çlirimet, çlirim pas çlirimi, tek të erti sa kanë mrije musliman në Antakijen e sodit. Do thot ku është Antakia, funi i Turqisë. Do thot tek të erti në funin e Turqisë janë çliru këtë në kohën e Omerit radiallahu anhu. Masi që abon do thot këtë ki çlirim, atëherë do thot Omeri radiallahu anhu diqyq veç ja ka nisen me u frigu. Pse? Se s'ka pas shef me u zgjanu ma tepër, për atë arsye se atut, se nëse zgjanohet ma tepër, nuk ka me mujt me i kontrolu e vendet. Edhe një api strategjive të cilat dhe thot Omeri radiallahu anhu e ka përdorën, çka ka bon? Miniher, masi që i ka çliru një ven, ashtë mundu që qatë ven me e banu me Arab. Apo ma mirë me thonë, me musliman të cilët janë konë Arab, të cilët e kanë pranu islamin, do të qysh në kohën e pejgamberit a.s. ose në kohën e Ebu Bekrit, edhe qka i ka morë ato fisit e Arabve, edhe i ka quë në Persien e atëhershme, edhe i ka quë do thot në Bizantin e atëhershëm, do thot i ka pozicionue në mesin e çlirimtarëve, qka do thot musliman Arab. Për qka? Që ato me morë jernek, do thot pitin. Me morë jernek, me pasi qysha puna e muslimanit, edhe me ta do thot me pranue islamin. Por qka kur atë çliru do thot ketë veni do thot i Iranit sodit, qka e rok tek tjertin kum, edhe atë çliru do thot Siria e sodit, qka e rok do thot Hemen e tek tjertin ma në Turki, edhe atë çliru do thot Jordani i sodit ketë, edhe atë çliru Shami, edhe atë çliru do thot Palestina e sodit krejt. Atëherë do thot Amr ibn As radiallahu anhu, i cili akon komandant i ushtrisë muslimane, i ka shkruajt letër Omerit radiallahu anhu edhe i ka thonën: ja emirul mu'minin, më jep leje mua çkoj ta çliroj do thot Egjiptin. Për çka? Për atë arsye se Amr ibn As radiallahu anhu akon strateg edhe e ka kuptuar do thot punën e superfuqive të asaj kohe të cilat janë konë. Edhe e ka pasë superfuqit në atë vakt do thot po bojnë zullum shumë në për popull. E le që po bojnë zullum, e njerëzit do thot janë bezdis pitinve, ashtu që me një forcë të vogël, nëse vjen një ushtri muslimane e cila ju siguron atinve liri, edhe ju siguron atinve do thot një jetë më të lumtur, bëhen razi që ato më kanë me muslimante me luftu do thot kundra atinve superfuqive të cilat do thot në atë kohë edhe për njerin e dek ju kanë morën porez. Suko neve sot që kanë morën, në vëtën dek dikush e ti marë që ka qpare për me shku me varros. E gjendja do thot në atë kohë në Egjiptin e sodit akon hala ma katastrofale se sa shumë gjendje të cilat do thot janë sot, të cilat gjendje do thot kur ka ardhur Islami i ka eliminu. Por çka? Omer radiallahu anhu është friksue
se mos zgjanohet shumë, e kur zgjanohet shumë nuk mundet me majt. Por duke pas parasysh udhëhecinë e Amr ibn Asit radiallahu anhu, i jep leje që me hecen, ama kur të hecen do thot me pas do thot një kujdes të madh. Edhe atëherë niset do thot Amr ibn As radiallahu anhu, edhe duke i çliru kala mas kalaje, vjen tek terti te Aleksandria e Sodit, edhe e çliron edhe Aleksandrinë do thot me një çlirim të lehtë, po lehtë që e çliron edhe kur ta lis popullin, po edhe shumë do thot prej kiptëve apo prej egjiptasëve të asaj kohe do thot hinë në ushtrinë e Amr ibn Asit me liftu do thot kundra Bizantit, të cilët do thot e kanë pas sundu në atë kohë Egjiptin. Do thot këtë çlirime të mëdha janë bënë në kohën e Omerit radiallahu anhu. E kur janë bënë do thot këto çlirime të mëdha në kohën e Omerit radiallahu anhu, atëherë do thot pasuria e muslimanëve do thot është nisën edhe është rrit. E çdo pasuri do thot çka bën luftës, 1/5 e kanë quajtur për Beitul Mal. Do thot 1/5 e kanë quajtur do thot për ka për shtëpinë e muslimanëve, që me qatë 1/5 me ushqy edhe me umajten, kush me ushqy edhe me umajt të varfërit, skamnorët edhe ata të cilët do thot me ushqy prej shtetit islam. Atëherë Omer radiallahu anhu i ban dy sene që kanë shumë me rëndësi do thot në shtetin islam. Senin e parë që e ban e shtin në përdorim datën, do thot me dita bujton me u regjistru kalendari islamik. Dhe thot i pari që e ka shtin në shtetin islam kalendarin islamik është kush? Omer radiallahu anhu. Për çka? Për me dita bujton gjykimet se çish po shkojnë. Se ka dënë herë ka quda një letër, ndërsa aja ka këthi letrën më shpejt se sa mi pas shkue letra këtina. E me ditë për shembull punë se çish po zhvillohen. A te ke quë i pari, a e të ka quë tije i pari. Që për mos me ardhë në kundërshtim llafet apo urnat që i ka pas në mesin e përorëve apo komandantave të vetë. Edhe i pari do thotë çka e shtin punën e datës me u regjistrue, është Omer radiallahu anhu, duke e morë si fillim kur hijretin e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë pi vitit kur ka bën hijret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shtin me llogarit sikur më pas konën viti i parë. Kjo janë. Ndërsa e dyta çka, kur janë nis do thotë me u grumbullu çikimall i fitoreve të mëdha, Omer radiallahu anhu ato fitore nuk i ka nalë do thot për veti, por çka ja ka nis do thot ato fitore me i nda në mesin e familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mas pariher, masën në mesin e muhaxhirëve, po masën në mesin e ensarëve, po masën në tek të sa ka ardhur të edhe rob çka kanë kanë do thot ju kanë ndaë prej pasunisë muslimanëve. Por normal që i ka dallu. Sikur që ka përmendet do thot në historinë Bidayet wa Nihayet ibn Kathirit, do thot gravet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju ka dhënë ka 12000 dirham. 12000 dirham, shumë e madhe kjo, a kupton? Ndërsa shokëve të tjerë masënesh kanë qenë do thot muhaxhir ju ka dhënë ka 6000, po masënena ensarve ka 5000, po masënatin që kanë qenë pak që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit i ka dalluar piqerë. Edhe kështu me radhë tek të erti sa që ka ardhë koha, për shembull djalit vet i ka dhënë 2000 dirham, ndërsa e ka dallu Usame ibn Zeidin duke i dhënë atina më shumë se sa që i ka dhënë djalit vet. E një ditë për ditëve djali vet i ka thonë pse Usame ibn Zeidit i ka dhënë më shumë se mua, ka thonë për atë arsye se ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur më shumë se tyje. Edhe babën e tina e ka dashur më shumë se mua, për çka atina i ka dhënë më shumë se sa tyje. Do thot kur i ka nda këtë pasuninë mesin e muslimanëve, do thot i ka nda me një drejtësi të madhe. Do thot pasuninë e muslimanëve nuk i ka rujt për veti, por çat pasuni çka do thot e ka nda në mesin e muslimanëve. Çast shumë drejtësi të madhe çka ka pasën, saqë një ditë për ditëve e pas ka paë një të varfër çifutve duke li përpara xhamisë. Plak, ha? Po li përpara xhamisë kur e sheh, thot pse po li përpara xhamisë, po thot po s'ka çka më hangër buk. Thot teresa apo i ri na kina mor piktina, do thot piporezit tina. E tash do thot a plakën, edhe nuk po ka çka më hangëra, merrni ka thonën 200 dirham jep jani edhe mos lip përpara njerëzve. O vëllezër, shkapi. A po pa fejes, do thot çka Omer radiallahu anhu
është i pari i cili do thotë i ka ndihmuar edhe pa fet, për çka veç mos milanën me i lipën njerëzve. Çaq drejtësitë e madhe çka ka pas ky njeri kur e ka pas do thotë pushtetin në dorë. Por është një sen që ka është regjistruar do thotë në kohën e Omerit radiallahu anhu, që si në vitin 18 sipas hijretit, Medinën e ka kaplu një thatë i madh shumë. Edhe 9 muaj nuk ka ra shi hiç. E mrena çatin me 9 muajve çka ka pas bereqetna, çka ka pas do thotë sene, pe të cilave kanë me do thotë gjallë njerëzit edhe hayvanat, do thotë janë shterë. Çaq shumë saqë ashter, saqë na për histori njihet si viti i hinit, që edhe toka mo hinja bon, do thotë prej nxehtësisë së madhe. Atëherë Omer radiallahu anhu ja shkruan një letër kujna, ja shkruan një letër Amr ibn Asit radiallahu anhu, edhe i thot prej emirit muslimanëve tek të vllau i vet Amr ibn Asi, apo keni qef që na me dekën uni përderisa ju po kënaqeni me të mirat e dunjas. Ndih. Çe kaç. Edhe atëherë do thot Amr ibn Asi kur e merr do thot këtë letër, me një herë ja shkruan një letër tjetër edhe i nis një ndihmë të madhe dhe i thot ka me ta quë thot tyje një ndihmë që fillimi më konë të ti Medine e funi i karavanit më konën të une. Qash do thot një ndihmë madhe, thojnë i ka quë do thot 4 anije të mdhaja me miell edhe me gjanat ushqimore tjera, e kërja ka njës do thot me i shpërndahe Omer radiallahu anhu mes Mekës edhe Medines, çka ka bon? Ka thonën merë në millin edhe hane, ndërsa thast përdorni për tesha. Sukush ka kanë përdorë do thotë kur akonën tërmetit e na, do të thast të Amerikës, dikush i ka përdorë për me veshje, skabje e madhe. Ashtu që do thotë thast përdorni për tesha, ndërsa mishin e devës hane, ndërsa vjamin rune kur t'ju nevojitet do thotë me përzgjitja, kur t'ju nevojitet do thotë me i kry punte juaja. Që kjo do thotë akon drejtësia e Omerit radiallahu anhu, saqë do thotë edhe devët si ka kthim më të mas. Do thotë jam ka shpërndat do thotë muslimanë. E ki i thot ka morë fond kur që atëherë kur Omer radiallahu anhu e ka vendosën me bon dua. Dhe thot mas pare ka bon sabër, se na nuk bëjna sabër hiç, si na vjen një musibet i vogël minër, o Allah, hiç pa sabër apëton. Ama mas nan mujve atëherë i ka mbledhën dhe thot musliman, edhe ju ka urdhnuar dhe thot hoxhallarëve që ka në konna për xhamia qera, që edhe ato me dalë dhe me bon dua për shi. E ka dalë thot Medine e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka morën Abbasin, miqin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga tina, e ka thonë o Zot, po të bojna dua tyje me ndërmjetësim të miqjes pejgamberit alaihi salam Abbasin, që mos më na këshill gjunahet tona, edhe më na mëshirue, edhe më na shtu shi. Edhe atëherë ka folë do thot për tobën edhe për pendimin, edhe ka nis do thot me kajt, saqë do thot çat shumë ka kajt çat ditë që lot do thot i kanë kulluar na për mjekër, edhe mjekra do thot ju ka mushën me lot duke kajt edhe duke lipre Allahu dhul xhelal, që Allahu dhul xhelal me ndryshuar do thot gjendje. Tregon për ta si çat vit Omer radiallahu anhu shpeshherë ka ditë me dal natën, edhe natën do thonë o Zot, mos e shkatërro do thot popullin musliman në sundimin tim. Edhe Allahu dhul xhelal ja ka pranuar do thot këtë lutje, edhe pastaj ka thënë do thot bereqeta tjera në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Omer radiallahu anhu duke qenë në pushtet ashtë mundu apo këton që me pas drejtësi të madhe, ashtu që ata të cilët i ka vendosën për me sundue, se s'ka mujta i keti me sundu, po në vendet ku i ka vendosë me sundu, do thot ju ka vënu kushte. E një api kushteve shka shumë interesant, ashtë që mës me hangër edhe mës me pi, ma mirë se çka han populli edhe çka pin populli, edhe mos mu veshen ma mirë se çka veshet populli. Po çaj i cili do thot e merr një punë me udhëheqje dhe me sundue, do thot më kon qish, më konën sukur populli, çka han populli dhe ai me hangër. Ashtu që në atë vakt me hangër bukë të bardhë ko ka llogaritë sikur luksuz. E ja ka ndaluar do thot shërbëtorëve të vet apo punëtorëve të vet që me hangër bukë të bardhë. Luks do thot nuk ka. Nëse do të më shërbije popullin, do thotë duhesh me hangër bukë zezë, sikur shka do thotë ketë milet. Përveç kësaj, çka ka thonë nuk guxon çaj çka unë kum vendos në një vend që me pasën derën e msheltë.
ose kur të hesh taj me hije me troket me hajde hen ose mos kthe ose mos kthe. Po secili njeri që ka galet e veta, dertet e veta, do thot me pas derën qel me mujë, do thot me u afrua te ai. Edhe kësajna do thot i ka vënue një kontroll. E kalon njënin prej sahabeve, i cili sahabe do thot her pas here i ka hez, do thot ato vende që i ka qua Omer radiallahu anhu me sundue, me këshir apo kontrollohet apo s'po kontrollohet. Sa që njëherë të regojnë për njënin për sahabeve, e pas ka ndresh një qardak, edhe pjatin e qardakit do thot i pas ka këshir do thot punte e muslimanve. Edhe i vjen ki lajm Omerit radiallahu anhu se filoni e ka ndresh një qardak, e qon njënin për shokëve të vet. Omeri radiallahu anhu thot kur shkojsh agje, shko gjegi atë qardakin edhe thirma tek nena. Edhe kur shkon atje, hiç pa e vet, ja gjeg atë qardakin, kur vjen ai thot kush i ka gjeg qardakin filan fisteki. E merr vesh që është njëri që ka thue Omer radiallahu anhu. Thot kësi hovi ke bon këtë gabim, po çetër herë mos ban kësi gabimi, pse ti me hip për mi njerëzit edhe me i këshir ata, kur Allahu dhul xhelal të ka bon njësoj sikur ata tjerë. Po ashtu piseneve që e ka bo Omer radiallahu anhu që e ka sigurue udhën e haqin. Sidomos do të pinë Mekë tek tertin Medine, ka qelë bunarna edhe ka qelë do të vene që ka haqilert duke shku me pas ven se ku me ustrehue edhe ku me pije edhe ku me pushu do të gjatë udhimit, a punën e haqit e ka regullue special për çka? Për me umledhen do të haqilert edhe me i morën ankesat të cilat ankesa ka ndodhen në shtetin islam. Do thot haxhi, akon do thot vakt special për me u taku me këtë musliman edhe në qatë haxh me i mor ankesat të cilat do thot ndodhin në shtetin islam. Ashtu që ki përparim i madh i cili ka ndodhur do thot në kohën e Omerit radiallahu anhu është regjistrue sikur përparimi më i madh që ka qenë shtetin islam mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për të cilën përparim shumë pi sahabëve, të cilët janë qenë gjallë, kanë thonë apo tonë zor mo ka me pasën çaj çka vjen mas Omerit radiallahu anhu, me maj do thot këtë drejti edhe me maj do thot këtë pasuni edhe me maj do thot këtë çlirim edhe këtë zgjanim. Për ata arsye që ka pas do thot kësi fitore të mëdha shumë, ata të cilët duke janë musliman do thot ju ka shtue urrëtia ndaj Omerit radiallahu anhu. Ndërta do thot akon edhe njoni i cili ka ardhur në qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin do thot e kanë prungue për mi u punue muslimanëve shpata. E ai do thot akon do thot prej persëve. Ebu Lu'lu'a el-Mejusi. Do thot ki akon usta i fort për me ndresh do thot shpata, edhe me ndresh thika, edhe i kanë ndresh të shpata dhe këto thika, ja kanë pagu muslimanët me ato shpata, mase muslimanët kanë luftu. Ama kur e ka pas që dita ditës po veç shteti vet po hupët ketë, edhe nuk po hec mo përpara kërkon, edhe Omer radiallahu anhu kur e ka pas që ki po fiton, ja ka shtu e porezin, pi natit e ka ndresh një thik, të cilën thik do thot e ka lyj me helm, edhe një dit pi ditve ka shku në namazin e sabahit, edhe duke u falën Omeri radiallahu anhu i ka dëpërtu safat e muslimanve, edhe e ka therë me thik Omerin radiallahu anhu në mihrabin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Omer radiallahu anhu ma heret shpesh herë kish bon dua dhe kish thonë o Zot, ma ban nasib me ra shahid në Medinën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Edhe është pranuar kjo dua e Omerit radiallahu anhu, të cilën në fund ja ka kallëzuar sikur çka thashë edhe dje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hes në Uhud, kur i ka thonë o Uhud, banu i fortë se mbi ty janë të hecën një pejgamber, një siddik edhe dy shahida, e ka morë vesh apo thonë se ka më ra shahid edhe ka bë dua për shahidllëk, po ka lutën që shahidllëk i tij na mukon qytetin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Thojnë në çato momente kur e ka therr me thik Omer radiallahu anhu ko ka kon duke i knue do ajete të cilat ajete folin për azapin e xhehenemit. E kur e shkon me thik thot mkaçi qeni i xhehenemit. A merr vesh. Por kur e shohin shok ta buton se u shpërthi me thik, u mundu do thot me zon do thot Ebu Lu'lu'a el-Mejusin, por ai shkaft në çat therrje i ka therr edhe 3-14 veta qerpi muslimanëve tek terti sa njënit për muslimani i umtekët edhe hek gjubën e vete edhe aqesin për mikri edhe e zonjë do thot këtë armik të fejes islame.
Edhe kur e shef Omer radiallahu anhu se po don do thot me ardh funi, pasi që çdo gjë që ka pi ka dal prej zorrës, se ka shkosh do thot edhe barkin e Omerit radiallahu anhu, atëherë për mos me lanë në shtetin islam. Do thot në Trazina i zgjedh 6 veta pi muslimanëve se kush me udhëheqën shtetin islam mas vdekjes tina. 6 veta pi muslimanëve se kush me udhëheqën shtetin mas vdekjes tina, shtatin e lën gjalin e vet, po jo për më udhëheqaj, po me konë që bohën 3-3, e mos me ditë se kujna kanë me adhonën votën, atëherë ajë më konën i 4-ti, që ka me anu ka një naon, që kush me udhëheqën shtetin islam. Kjo pra konën fundi i Omerit radiallahu anhu, inshallah Allahu dhul Gjelal në takon me ta në xhenet, se kja prej xhenetlive, për atimve që ka përgëzue, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhenet qysh në këtë dunjë, lusë Allahu dhul Gjelal me najbon nasib që me talku me ta në xhenet el Firdaus, me pejgamberin, me Abu Bekrin, me Omerin dhe me shokët e tina, me të cilët Allahu dhul Gjelal është razi, edhe ata janë konë razi me Allahun. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.